Merhaba, mirë se erdhe. Si je vlla, mirë je? Jam femër unë, qoftë se nuk vjen keq. Po më fal o vlla, është mënyrë të thënë, jo ah, vlla. Okej, e kuptoj. Po po që për kështu ta them sinqerisht vlla ti alamet femre. E kuptoj, e kuptoj Teri, e kuptoj. Mirë, mund vazhdosh më thërrit si të duash. Si ja kalove këtë javë? Po ça të kaloj, le sharapi ky muhabet, mos e pyet. O enjta këtu në Tiranë, Akoma mos paça një, më vdektë plaka po të gënjej. Na kalbi ky shiu na digjeneroi fare, na digjeneroi. Se bie shi jashtë shtetit, po bie dhe shi këtu në Shqipëri është ça të them, më më enti, se bie shi në Amerikë për shembull vlla, po të kënaqet shpirti, si në dush bie. Do dhe të ngrohtë për shembull, me dhe shampo lau, të kënaqet shpirti. Ça thua, Më me vdektë vërtet? plaka po ta them. Po që e ke shiun me orar, thotë fillon në një mbaron në tre. E programojnë shiun, ë? Kurse ky shiu në shi legen, mos paça njeri, më vdektë plaka po ta them. Se nga fshihet katër pesë muaj shiu hajde gjeje ti dhe kur bie bie gjithë nevra sikur do ta marrin me zor ushtar. Ça shi leshi po le mos më çmend. Teri s'të Po qafsha plakën po të them shi lamash ky që kemi ne lere mos e pyet. Ne kemi klimë shumë të mirë na lakmojnë të Po më gjithë ça për klime klimën. leshi kemi të djeg dielli ta pjek kokën po le tani më tregon mua. Shumë mirë bën shiu që bie një herë mbushen lumenjtë hidrocentralet na vijnë dritat ne pastaj. Po le, o vlla, mos më enjt mua tani Po, kur vlla, më zë po. lumenj në gojë mua ti unë të mbytem fare. Po të vjen turp, të vjen një mik nga jashtë, një i jashtëm, Po? të vjen turp t'i thuash na këta janë lumenjtë tanë. Lum ka Amerika, alamet lumenjsh. O, Më vlla, thuaj po, një me lum Amerikën Amerike ti. mua ti për shembull, më thuaj. Po ja Mississippi, për Ka shembull. lezet, i gjatë, i gjerë, i shtrirë, i qetë, ëmbël fare. Të thotë lumi bëj ça të duash me mua. Po ka më lume, lumenj Gango se këta tanët. Po më çmendin, po më vdektë plaka, bën lumi si gjarpër, dridhu këtu e fshiu atje, sikur e kërkon policia, po iko me gjithë lum. Teri nuk po të kuptojmë Po fare. bën lumi Si me si lumin Gango një sikur herë. ka çliruar Vlorën, fryu këtu e çfryu atje, po le mos me enjt tani, le. Po qafsha plakën të flas sinqerisht, të flas me zemër të Po, pastër, vlla. Po. Teri, po qenke mërzitur fare këtu. Po ta merr mendja ça të rrish këtu? Ja shikoj dhe një, Po mirë, nuk më shikon, dëgjo mua. një femër të bukur nuk shikon. Duket sikur s'i ka mbaruar Zoti njerëzit akoma së bëri. Më dëgjo mua, mbyllur në shtëpi, shif televizor 24 orë. Ama Mos se dil më fare ti më për thua jashtë. shiko televizor në Shqipëri, më vjen të vras veten, po nuk kam pirun. Po le mos më çmend tani. Po le, ça do shikosh? E hap televizorin në Amerikë për Po them shembull, unë të ça del të Bruce Springsteen, alamet këngëtari. E hap në Shqipëri, të del Sinani. Po le mos më çmend tani. Le mos më enjt. Lëre mos shiko këngë Po fare. kafsha atë tërë më vdektë plaka, nuk kam ça të shikoj. Shiko Big Uinta. Brother 24 orë. Teri e ke të zgjidhur. Po më mos më digjenero në sy të këtyre, po ku më thua Big Brother mua. Po ka investuar Top Channel, ka Po. bërë alamet shtëpie, vile ka bërë shkëlqyer. Po pra Po ça nuk ka s'pëlqen? lojtar brenda, të isha unë aty, kishte për ta parë ti. E kishte ngrënë dhe Olsi, jo këta të tjerë që kanë kaluar. Po mos më çmend mua ti, Lëre po tani lëre. Teri. I ke parë ti ata vajzat e djem? I kam Kam një parë. muaj e mbyllur brenda, u është ndezur e kuqja për seks e rrotullohen plasin kokën për muri. Po lëre, mos më çmend. Jo se kam frikë më shikon babai, më shikon vëllai, po ke hyrë brenda bëj lojë. E pe kur Ashtu hynë ato ë. dy lopët? E pe si i kapin atë cicat ata meshkujt? Po Teri, po po ti Po se ta ti ça them, do po më bëje? vdektë plaka, kaq loti, kaq ishte kokërr e lotit tek lopa, se kaq shumë e shtrëngonin ata. Më vdektë plaka nuk Teri. gënjej. Sinqerisht po të them. Po O ti, vlla, ti se ça dua t'i do them edhe bëje një ti fjalë, ti? t'i them edhe atij patriotit tim, po na digjenerove fare o burri dheut. O kallam, po për ça ke hyrë aty ti për kër familjar? Kap ndonjë femër aty na ndero krahinën. Lëri ato ça gatuan makarune atyre. Ndaç të hanë ndaç mos të hanë. Po të flas si vlla, kupton? Dakord, e Po më kuptoj. vdektë plaka E që më ka. kuptoj, po Edhe edhe plaku Po më lëre vdek mo se për të plakun vdekur mund ka. vetë tani. Po si? Teri, çfarë do bëje ti po të ishe? Më shumë, më shumë se ata. Po nuk bëhet Çfarë Doliana, asgjë? do quhej Big Brother i Terit ky këtë Ashtu, sezon. Po ë? ta merr mendja, lija femër me ato pa hedhur kështu unë fiflak. Ç'më tregon mua ti? Po s'ka, Mirë, edhe Teri. atje s'ka femra të bukura se. Meqë nuk të pëlqen Big Brother, shiko Portokallin e ke të zgjidhur. Kam respekt për ty vlla, se unë Portokallin Po. më e digjeneruar si spektakël nuk bëhet. Me ça të qeshësh në Portokalli? Nuk e pranoj Me fare ça këtë të që thua, Po nuk e më thuaj pranoj me ça, fare. unë nuk qesh fare me Portokallin. Ashtu ë? Po. Me Gjinin nuk qesh ti? Më vdektë pla... Ai është i lezetshëm qen, është i Ah, lezetshëm të është i vjen lezetshëm. gazit ai. Ja pra. Po s'ka, të tjerët janë Nuk kot ka të fare, të tjerë. digjeneruar. Po polici për shembull, si Edhe të ai duket lezetshëm të ai, shih, edhe ai është, Edhe ai edhe ai është, lezetshëm, pak, ai më ë? kënaq edhe ai qesh dhe me atë. Mjafton dhe. Po të tjerët janë kot fare pastaj. Po nasi naqa, të them. Edhe kot. ata më kënaq ai, Edhe atë ata që të bën ato kënaqin. tjerë, a më dhjesin Bravo. gazit ata, më shkrin së Bravo. qeshuri. Që mos vazhdoj. Janë mirë. Janë mirë, po, që mos vazhdoj me tjerët unë po them Goni, si të duket? Më vdektë plaka. Po, lëri këto, lëri. Qafsha plakën po them se të po, kam si vllanë tim që po t'i them gjëra hapur. Po më kot aktor që del atje të bëj për të qeshur, po, po gjithë ai 50 vjeç burrë vishet si grua plak e u del njerëzve para ua bën na na na. Po le mos më çmend tani. Deri. Nuk bën vetëm gruan e. Qafsha plakën po ta them, se kam respekt, kam si vlla. Kur del ti me Agronin, po. unë qesh me ty. Më vjen mirë, më vjen mirë për këtë gjë. Teri, meqë ty s'pëlqeka asgjë, as femrat, unë do të sjell dy vajza këtu që të po, vërtetojnë të kundërtën. Po mos janë femra si ty dhe s'i pëlqeva unë, po hë, më thuaj. Teri, do vinë këtu dy vajza, janë, janë studente, po janë nxënëse, më saktë, po janë shumë inteligjente, janë të bukura dhe shumë inteligente. Po ku kanë nxënëse student në Shqipëri të gjithë i ke te blloku këtu nëpër pub-e i ke kush pyet njeri për shkolla Hajde se i shohim bashkë Hajde dhe do më besosh, pastaj do t'i pëlqesh. Hajde vlla ku duash ti. Hajde vlla, hajde.